Что же будет? Kështu filloi protesta ishte për ndjekurve politik për para parlamentit. Ata tentuan të godasin edhe deputetet duke qëlluar me vez. Disa protestues tentuan të hynin me forcë në oborin e parlamentit. Besim Drejgjoni, sekretari i shoqatës të ishte për ndjekurve politik, i bëri apel policisë së shtetit që të liroj sa më shpejt protestuesin e ndaluar Dostan Peposhi. Të liroj me njëherë të ndaluarin. I absolutisht, ne të përndjekur politikë s'kemi punë me policinë. Kemi punë me deputetet kriminelë në parlament, jo me policinë. Sekretari shoqatës të ishte përndjekurve politikë, Besim Drejgjoni, tha se kjo protest është kundër klasës politike në Shqipëri. Ata kërkojnë dëmë shpërblimet për vitet e burgut gjatë diktaturës. Ne sot protestojmë që fëmijët tanë mos ngelen malë moshtjarë të komunizmit, që fëmijët tanë mos ngelen peng i pushtetit korupcionit, i pushtetit oligark. Nuk e keni mendu, vëlezër dhe motra, që mas 25 vitesh, Shqipëria po përjeton emrin më të keq në Europë, emrin e shtetit më të korruptuar në Europë. Ishte për ndjekurit politik, thanë se do të protestojnë çdo të njëjtë për para parlamentit. Ata ju bën thirrje edhe qytetarëve të tjerë që t'i bashkohen kësaj proteste.